e pazakont në Selanik, qytetari hedhqesen me flori së bashku me atë të mbeturinave në kosh. Një ngjarje pazakont ka ndodhur pas ditën e djeshme në Selanik. Një qytetar ka hedhur aksidentalisht në koshin e plerave një qese me ar dhe sende me vlerë së bashku me mbeturinat e ditës. Qytetari e kuptoi disa minuta pasi kishte kaluar grupi i grumbullimit dhe kishte zbrazur koshat për të gjetur atë. Punonjësit e pastrimit nuk ishin larguar ende nga zona, ndaj u njoftuan për ngjarjen dhe u kërkuan të ndihmonin në gjetjen e çantës dhe kthimin e saj tek pronari. Menjëherë është mobilizuar shërbimi pastrimit. Menjëherë në vend ngjarje ka ardhur policia greke e cila ka shkuar me shpejtësi në zonën e stacionit të transferimit të mbetjeve të Selanikut. Aty ishte dërguar kamioni i mbeturinave që ishte përdorur për largimin nga vendi i diskutueshëm. Në prani të zyrtarve të policisë, punonjësit e pastrimit kanë zbrazur kamionin e plerave, kanë gjetur çantën dhe ja kanë kthyer atë pronarit.